Në Spanjë, në Kroaci e vende tjera. Po unë e kisha pas një fjalë, dhe me thonë, për qëta si pa shkojmë me protestu atje në Shqipëri. Po, në thuaj. Po pse më s'pa shkojmë me protestu asnjëherë për shev si u shqyun adresat e shqiptarëve, i mbollë çdo e drejtë. Pse s'pa shkojnë atje në Maqedoni me protestu, për shembull, kur ju mohohet edhe gjuha shqipe. Po shkojnë në Shqipëri atje, për çfarë arsye në Shqipëri? Më kja është shumë, shumë, shumë nxitëse, shumë përçarëse, dhe më thonë me marrë pjesë, sidomos nga Kosova. Edi Rama e ka fitu mbi 52%. E nëse e hekum Edi Rama, kush do me dhejë në Shqipëri? A me lani anarki, do më thonë? Me dhejë, do më thonë, kush do janë aty? Ose ta marrëm shembull, për shembull, Albin Kurti ka fitu 51%. Tash ne më shumë protesta dhe me thonë që pa dojna me ik Albin. Pa të rëzirë para arsye moj. Faleminderit shumë. Ke ardhë më totalisht e papanueshme, bili bili nga Kosova s'do e marrë pjesë. Po për zitë në Rosena. Më pëlqej ajo për Preshevën që the.